Mfali, sekonde, ta gjithë qik Edi, ku është Edi? Se kemi kohë që nuk shkëmbejmë këshu. Po, tani, shiko që më shkruan këtë, pase do t'u ajapë, nuk para kam zakon të komunikoj në këtë mënyrë dhe të nxjerë mesajët, po mesa duke do fillojmë, të nxjerim të punë. Do i qërë me dhe arkivit shtetit ca dokumenta, që ti ketë për histori. Në 18 shkurt, pra 2 ditë mas 16 shkurtit. Shko që i shkruan dhe një kryeministri, president Republikës, me qënë se Luli dhe Mona kanë thënë që do djegin mandatet. Lulit i kam shkruar në fund të vitit 2017, se pas zgjedhjeve lokale, s'do jetë më kryetar partie. E ka gjetë kryetaren. Ndërsa, ty, po të shkruj sot që mbasi të mbarosh mandatin si president, s'do gjesh më gjurmëlësie. Kryetë. Mbasi jam gabuar, po më pëlqen të bëj parashikime mbi bazë në analizave të mia dhe për të tërave, sinqerisht më vjen keq, po të mos jam gabim. Edhe për të parën, pra i vjen keq edhe për Lulin, po i vjen keq edhe për mua që nuk do gjej kam gjurmëlësie. Mua kur smerdhi keq për gjithë historinë time me Partinë Socialiste, që i dhash vitet më të mira, në ditët më të vështira, më të zeza, që synte një njeri atje vetëm 70 vjeç lart, edhe që Edi gjuante me gura, edhe donte ta nxirrte jashtë ligjit bashkë me Saliu, ne bënte atë partinë kis atje, e bënin ca historira tjera që janë të bukura. Mua s'm vjen keq as për LSI-n, se LSI-n e kam bër për t'i dhënë një mundësi Shqipërisë, se për t'i dhënë i mundësi gjithë atyre si Kleda Gjosha, si Edmond Panariti, si Kedi Mehmetaj, si Florida, etj. Etj. Që të bëjnë diçka të mirë për Shqipërinë. Nuk kam bërë për veten time. Edhe ai ta di mirë që unë çdo moment bëj një lësi një 3-4 herë më të madhe se ajo që e kam lënë, por ky nuk është qëllimi im. Qëllimi im është që të mos e lejoj Edin dhe ata pengit cilve shedi, që të mos lënë gjurmë demokracie këtu, e të mos lënë gjurmë Shqipëri këtu. Ky është qëllimi im. Prandaj, të thellohet. Tjetër. O, zotë president, nëse... Po, fal. Jo, dhe mbastim mesajji, kam dhe një intervjise dhe që vele me etje mbarmën, e thash, opozitat bëj një hapas, mos i dërzoj mandatet. Dhe qeveriat bëj dy hapa pas. Pra qeveriat të kthehet në kufit që i përsakton kushtetuta qeverisë. Se qeveria sot është PPP, në gjitha drejtimet, jo edhe në ekonomi, po edhe në drejtësi, është gjukat kushtetuse, është gjukat e lartë që është azgjësuar, është kolegj socialist, është organizatë socialiste në KQZ, është gjithçka. Pra, gjitha reformët janë kthyer në një rama form. Dhe përgjigja, kush ishte përgjigja? Opozita bëri hapin e gabuar, po dhe ky provokoi që të jemi drejtë, u tha që nuk i dorëzojnë këta mandatet, se këta kanë hallin e rrogave, mandateve, privilegjeve, po dhe kanë frikë nga drejtësia dhe u duhet imuniteti. Ata bën atë gabim që bën, dhe ky nxitoi në mënyrë më të paprecedent dhe të palishme për t'i zvendësuar. Nxori dhe ca nga këta që bëloi ambasadash, për të thënë tani s'ka nevojë për këtë opozit, kjo është opozit rrugë, kjo është shumë, tani kemi opozit të re, tuna dhe së re, etj. Etj. E kështu me radhë. Dhe keni gjuar ju që thotë kjo që kjo ka fri nga drejtësia, i ka fri nga drejtësia, apo jo? Po pse kjo nuk ka fri nga drejtësia? Se kjo është drejtësia vetë. Kjo thotë dekreti, së është kushtetus? Është kushtetus. Je porosi parlamentit socialist, ata miratojnë qarkuarën socialiste, qarkuarja zbatohet nga organizata socialiste KQZ, pas taj zbatohet nga kolegji socialist, edhe kështu me radhë, për të shkuar tek votimet socialiste dhe tek Shqipëria socialiste që e dini ju si përfundojnë në dy korrik, apo jo, të gjithë në për ambasada. Ajo kohë iku nuk thehet më.